Ndërkohë që Hugo Homi ngelet problemi më i madh për rajonin e Pologut, por jo vetëm. Zëvendës Ministri Ekologjisë Tevo Temelkovski premton se ky problem do të zgjidhet shumë shpejt. Lidhur me pyetjen se a do të respektohen kësaj radhe afatet për ndërtimin dhe vendosjen e filtrave në këtë metalurgjik, ai për dallim nga Ministri Bashkim Ameti, i cili shpesh u ka ikur këtyre pyetjeve, thot se edhe për kundër vonesave ky problem do të zgjidhet përfundimisht. Në mbledhje të qeverisë u vendos që më së vonë deri në fund të muajit tetor të marrë fund kjo çështje. Ndërkohë Hugo Homi është masa më e madhe kancerogjene që rrezikon shëndetin e banorve, ku për këtë kanë pasuar edhe protesta nga ana e qytetarëve. Tashmë punohet në mënyrë intenzive për vendosjen e filtrave për pastrimin e tymit ndotës atje dhe besoj se deri më tani ka pasur disa probleme administrative rreth lejeve të ndërtimit. Megjithatë besoj se do të arrinë, ndoshta me vonesë, por edhe me vonesë është mirë sepse vetëm ai kapacitet industrial na ka ngelur i pasgjidhur, deklaroi Stevo Temelkovski, zëvendës ministri i ekologjisë.